15 drones përkatës kimik u vodhën në New Jersey. FBI heton për një skenar terrorizmi. Një person ende i pa identifikuar vodhi 15 dronë gjigant bujësor në New Jersey dhe ekspertët kanë frikë nga një skenar makthi nëse përfundojnë në duart të terroristëve. Dronet flota e së cilave quhet Cirrus Air S-31, të cilët janë afërsisht sa mallësia e një ATV-je, u grabitën më 24 mars nga një shofer i rrem shpërndarje i cili mashtroi kompaninë e transportit dhe logjistikës CAC International në Harrison. Sipas subtrakut dhe Height Site, fluturuesit me 4 krah mund të mbajnë përkatësisht deri 40 gallon kimikate të lëngshme, të tilla si plerë dhe pesticide, dhe ta lëshojnë ngarkesën në një hapësirë prej 15 hektarësh në vetëm 7 minuta. FBI është shqetësuar se dronët që spërkasin kimikate mund përdoren për shpërndar armë biologjike ose kimike, pretendon raporti. Kjo ishte një nga velljet më të sofistikuara që FBI ka parë prej kohësh, gjë që është gjëja kryesore që i ka trembur kaq shumë. Agenti pensionuar i FBI Steve Lazarus shpjegoi dhe spekuloi se dronet mund të shndrohen lehtësisht në armë. Edhe kimikatat e zakonshme të përdorura në mënyrë të papërshtatshme mund të përbëjnë një rrezik për sigurinë publike. Shtoni këtu dhe recetat e internetit për armë biologjike dhe kimike, të cilat ka qasje kushdo në një shfletues store, dhe ky është një skenar i mundshëm makthi, tha Lazarus për The Height Site. FBI refuzoi të komentonte mbi ndonjë hetim. Departamenti i Policisë së Harrisonit, Ceres dhe CAC International nuk përgjigjen kërkesave për komente.